Duhet të jetë shumë i bazuar. Shkelje të drejtave të njeriut është konsideruar kufizimi komunikimeve të ishkrarëve të UÇK-s në Hagë. Një konstatim të tillë ka bërë shetuesja e Tribunalit të Hagës për ish Jugoslavi në vend ka Trump. Si pasoj, kufizimi të drejtës për komunikim duhet të jetë shumë i bazuar. Konventa Evropiane për të drejtat e njeriut është shumë e zëshme dhe shumë e qartë kur bëhet fjalë për sigurimin e komunikimit. Dhe të drejtën për të komunikuar dhe të drejtën për të pasur komunikim normal, familjar dhe privat, dhe çdo kufizim i kësaj duhet të jetë shumë i bazuar. Dhe nëse kjo tani e bëhet në bazë të disa kërcënimeve të ardhshme dhe të mundshme të një dëshmitari, nuk është mjaft e mirë, sepse asnjë shkelje e qartë nuk është përcaktuar nga trupi gjykues, dhe megjithatë paraburgosura u janë mohuar të drejtë që konsiderohen dhe mbrohen nga Konventa Evropiane për të drejtat e njeriut. Autoria e librit, gjykimi i papërfunduar i Miloševićit, i ka konsideruar zhvillime interesante ato të ditëve të fundit, kur paraprakisht trupi gjykues ka urdhëruar kufizimin e përkohshëm të kontakteve për Hashim Thaçin, Kadri Veselin dhe Recep Selimin. Me këtë vendim, ishkrarëve të UÇK-s u lejoheshin vizitat vetëm për ekipin e mbrojtjes. Ky është një kufizim i vizitave të tjera jo të privilegjuara 5 në një muaj. Dhe interesant është se ajo që u përmend si arsye jo se prokuroria kishte të drejtë, dhe se këta të akuzuar, këta tre të akuzuar bën diçka të gabuar. Por në thelb than se prokuroria kërkoi edhe vizita monitoruese, ka monitoruese shqipfolës, dhe ata than se nuk kemi. E dini, regjistër dhe qendra paraburgimit nuk mund të siguroj personel për një punë kaq intensive. Në fakt po themi se 5 vizitat në muaj janë të menaxhuara. Ditë më parë, në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, mbrojtësit e ishkrarëve të UÇK-s janë ankuar para trupit gjykues, se kërkesat e tyre për telefonata po refuzohen. Nga gjykata speciale kanë thënë se telefonatat me familjar kanë qenë të mundshme. Është fare e qartë se ata nuk i kanë kërkuar në asnjë mënyrë administratorës telefonat familjare. Nëse duan ata mund ta bëjnë këtë, do të monitorohet derisa të zbatohet plotësisht, gjë që duhet të bëhet së shpejti. Por është pak shqetësuese që ky lloj informacioni, që është i gabuar, është thjesht i gabuar, të dalë në sallën e gjyqit në proces verbal. Së fundmi, trupi gjykues ka marrë vendim në lidhje me komunikimet dhe vizitat e krerëve të UÇK-s, Hashim Thaçit, Kadri Veselit dhe Recep Selimit. Gjykata ka refuzuar kërkesën e prokurorisë për kufizimin e vizitave dhe komunikimet, megjithatë, vizitat personale do t'i nënshtrohen miratimit para prak të sekretarit. Ministria e Punëve të Jashtme ka thënë se përqëndrimi i diplomacisë kosovare